Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Xhibani nuk njihet më, bën ndryshimin drastik. Reperi dhe ish-banori i njohur Xhibani ka befasuar fansat me një stil krejtësisht të ri. Në një foto të fundit ai shfaqet me një kostum elegant me motive të arta, një ndryshim i madh nga imazhi i tij i zakonshëm në reality show-n. Me syze të errëta dhe një pamje të sofistikuar, Xhibani po tregon një anë tjetër të tij duke dëshmuar se di të eksperimentojë me stilin dhe të befasojë publikun. Ky transformim ka ngjallur reagime të shumta me fansat të cilët e kanë komentuar si një ndryshim pozitiv dhe modern. A është ky një imazh i ri për karrierën e tij muzikore apo thjesht një eksperiment momental? Kjo mbetet për t'u parë.